pasur me një vajzë e cila kishte bërë flokët extension edhe kishte një javë që po i digjej koka. Dhe pasi më bëj një telefonat dhe i them, çfarë ke, mua po me digjet koka, po me merr flak dhe parukjeria më thot që kjo është diçka normale kur ti vendos extension. Ndërkohë zonja në fjalë që ja kishte vendosur, nuk kishte informacion që keratina aty mund të shkaktojë alergji dhe deri në humbje të flokëve, deri në djegje të rrënjës flokut. Dhe ti mund të kishte bërë keratin, shumë kishte bërë extension dhe keratina në extension i kishte bërë alergji, kishte dëmtuar skaj. Me leje. Shumë e rrezikshme. Dhe shumë e rrezikshme deri në djegje të. Po Grodor